Çështjet e meturina dhe plastiki janë bërë problem global dhe tër planeti sot është duke u ballafaçuar me këtë ndotje masive, e cila po ja zë frymën dhe po shkatron planetin tonë. Natyrisht, situata nuk është më e mirë fare në vendin tonë, sado që mund të mos duket në sy të parë kur kemi vërshime, përposh që na bien mend që ndryshimet klimatike po na ndikojnë edhe ne. E shojmë edhe beturinat plastike të cilat na vërshojnë bashkë me vërshimin e ujit, e që kuptojmë që qeset e plastikës dhe shishet e plastikës i lëmë dhe i hedhim kudo, pasi që nuk kemi arritur akoma të ndërtojmë një sistem të mirëfillt të menaxhimit të beturinave. Kjo ka qenë detyra themelore e ministrisë sonë, që krahas strategjisë dhe ndërtimit të mekanizmave të marrë dhe hapat konkret për reduktimin e qeseve plastike përmes uzimit administrativ, dhe krijimin e mekanizmit, respektivisht sistemit, të rimbursimit të depozitës për shishet plastike dhe shishet e tjera, e që me që rast po shpresojmë që të fillojmë sa më shpejt të funksionalizojmë. Para nesë mbetet sfidë edhe më tej reduktimi deponive ilegale, pa e tëra kjo në kupton një qasje të përgjithshme për menaxhimin e beturinat në gjithë vendin, duke i përfshi qoftë beturinat urbane, qoftë beturinat nga ndërtimet, qoftë beturinat që vinë edhe nga shëndetësia, e qoftë beturinat tjera, të cilat do të duhet një qasje integruar për menaxhimin e tyre. Në të gjitha shkollat dhe qirë dhe që po ndërtojmë, si Ministria e Arsimit, në rinovime që po i bëjmë dhe që në adoptimet e tyre, një nga parimet bazë të infrastrukturës është siguria dhe krijimi një ambienti të shëndosh, si fizik, ashtu edhe psikologjik, për nxënësit dhe për stafin mësimor. Tu përfshihen edhe ambientet të zhvilluara dhe të pastra, por edhe krijimet artistike nga vetëmzënësit. Murali që ekspozohet sot është një shembull i shkëlqyer se si mund ta shtyjmë përpara agjendën e gjelbërt. Ne kemi arritur që gjatë mandatit tonë të adresojmë një mori të veprimesh dhe politika e strategjish që avancojnë këtë nivel të koordinimit dhe përmirësimit ambiental. Në funksion të kësaj ne kemi aprovuar strategjinë për zhvillimin e pyjeve 2022-2030. Planin e veprimit të strategjisë 2022-2024, praktikat e mirëmbajtjes e pëllëzimit në periudhën 3 vjeçare nuk ekzistonin më parë, ndërsa tani e tutje është vendosur që në planin e mirëmbajtjes sipërfaqe të pëllëzuara për periudhën 3 vjeçare ta ketë aspektin e kujdesit për çdo fidan të mbjellë. Kemi iniciuar në vitin 2021 mbjelljen e 1 milion fidanave në tërë territorin e Republikës Kosovës, e derit që ne tash po diskutojmë janë të mbjellura 1.5 milion fidone në një sipërfaqe prej 563 hektar. Në kuadër të partneriteteve ndërkombëtare, për herë të parë kemi arritur që të krijojmë 7 njësi emergjente në zyret rajonale të agjencisë së pyjeve, të cilat parashihen që të reagojnë në aspektin e monitorimit, parandalimit dhe shurin në zjarrëve dhe dëmtimeve të tjera në aspektin ambiental.